我们宣布将中兄关。Kryeministri i Hungarisë Viktor Orban është takuar me presidentin kinez Xi Jinping disa ditë pasi zhvilloi bisedime me presidentin rus Vladimir Putin për një marrëveshje të mundshme të paqes në Ukrainë, që zemëroi disa udhëheqës të Bashkimit Evropian. Sipas medias shtetërore kineze, Orban dhe Xi u takuan në Pekin, në një prej rezidencave presidenciale. Kina, që ka raporte të ngushta me Rusinë, ka promovuar një plan të saj të paqes me 6 pika, ndërkaq që Orban ka nisur një mision për paqe, pasi vendi i tij mori udhëheqjen e presidencës së BE-s në fillim të këtij muaji. Misioni i paqes 3.0, shkroi Orban në platformën X, pasi mbërriti në Pekin. Vizita e liderit hungarez në Kinë realizohet pasi u takua në Kiev me presidentin Ukrainës Volodymyr Zelensky, por po ashtu ai realizoi një vizitë në Kremlin, që nxiti reagimet të ashpra nga aleatët e tij. Kina është një fushi kyçe në krijimin e kushteve për paqe në luftën Rusi-Ukrainë, shkroi Orban në X, duke shtuar se kjo është arsyeja pse ai po takoi me presidentin Xi, vetëm 2 muaj pasi udhëheqësi kinez vizitoi Budapestin. Ne e çmojmë shumë nismën tuaj të paqes në lidhje me konfliktin në fqinjin e Hungarisë, citohet ke thënë Orban në takimin me presidentin kinez. Është shumë e rëndësishme për hungarezët që Kina të nxisë paqen në botë, tha Orban. Lideri kinez ka dënuar pushtimin rus të Ukrainës, por ka mbështetur Putinin në aspektin diplomatik. Media shtetërore kineze citoi Xi Jinping të thotë se komuniteti ndërkombëtar duhet krijojë kushte dhe të ofrojë ndihmë për të dyja palët që të rinisin dialogun e drejtpërdrejtë dhe negociatat. Vetëm kur të gjitha fushitë e mëdha shfaqin energji pozitive apo negative, mund të arrihet një armpushim në këtë konflikt, tha Xi Jinping. Kryeministri hungarez është kritikë ndihmës ushtarake perëndimore për Ukrainën, dhe është udhëheqësi evropian që ka raportet më të mira me Xi Jinping dhe Putinin. Vizita e tij në Kinë vjen disa ditë para se të mbahet samiti i NATO-s në Washington, ku do trajtohet çështja ofrimit të mëtejm të ndihmës për Ukrainën.